ai mendon qeverisë në mënyrë autoritare, na jemi në shekullin 21, na pretendojmë me qenë pjesë Unionit Evropian, jemi shtet demokratik dhe tani çdo gjë duhet të vendoset, të qeveriset në mënyrë demokratike në bazë të ligjit, në bazë të shumicës të vendimeve që shmerren në mënyrë institucionale, po jo edhe me atë diktatin e tij që ai mendon ta zgjidh gjithçka përmes diktatit të tij. Dhe tani me qytetarët e komunës së Drenasit janë lut nga kjo furmë e diktatit, nga ai, dhe tani me kanë dhënë mendjen ta ndryshojnë këtë qeverisje, sepse gjatë 5 viteve kë është mundu në këtë furmë, po ka dështu. Dhe ma kjo nuk është furma, tani që qytetarët e Drenasit e pranoj një qeverisje të tillë dhe për këtë arsye tani më nga elektorati i komunës së Drenasit kryetari aktual është i papranueshëm dhe tani vetëm pritet konfirmimi me të formalizohet, a? Definitivisht në 17 tetor kjo pritet të konfirmohet kjo çështje. Ju kemi parë shumë aktiv dhe kreativ mbi gjitha në rrjetin social Facebook. Qysh është reagimi i përgjithshëm i qytetarëve të Drenasit karshi kandidaturës juaj? Po, qytetarët e komunës së Drenasit e kanë pritë shumë mirë, domethënë kandidaturën time. Domethënë me vetë faktin se unë me një pjesë të qytetarëve të komunës së Drenasit njihna edhe personalisht, pasi që tash 19 vite jam pjesë e një banke komerciale këtu në Drenas, dhe vetë natyra punës time më ka bërë që puna me pal dhe komunikimi me ta të ketë një raport ndërsjell, një raport sinqert, një raport bashkëpunimi dhe një raport ku unë kam qenë në shërbim të tyre, brenda kapacitetit dhe mundësive të una që në ka ofru puna. Dhe kjo tani, kur ata kanë marrë vesh se unë jam tani kandidat për kryetar komune, nga radhe dekada rej për Drenasin, e kanë pritë shumë mirë, se me të vërtit tani me personi që kanë kry shërbime dhe kanë kry punë në institucionin bankar, tani i prinë komunës dhe tani për gjithë qytetarët është më e lehtë që gjdo preokupim bashkarisht t'i gjejmë zgjidhje, sepse kryetarin e komunës une e shoh që si në shërbim qytetarëve, po ju një lloj privilegji që të rri në zyre dhe të diktoj gjithçka nga zyra e tij, po kryetari i komunës është në shërbim qytetarëve. Edhe duhet jetoj bashkë me ta. Edhe duhet jetoj, duhet ju gjej zgjidhje gjitha problematika dhe preokupimeve të qytetarëve, dhe për këtë arsye qytetarët edhe ja dhon votën edhe i besojnë. Domethënë, kjo është një përgjegjësi e madhe kur e merr mbi supe, sepse qytetarët sheh diçka si të jashtëzakonshme kur ta beson ty gjithçka ti me menaxhu me jetën e tina. Dhe ju tani duhet të keni shumë kujt